جمعية القرآن، جمعية القرآن، جمعية القرآن، جمعية القرآن. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. الله جل جلاله falenderojmë dhe vetëm prej ti falje dhe ndihmë kërkojmë. Përshëndetet më të mira mbi të dërguarin Allahu sallallahu alaihi wasallam, i çojmë mbi familjen e tij, mbi shokët e tij dhe mbi gjithë ata të cilët e pasojnë. Të nderuar vëllezër, pasi që jemi duke folur për duan edhe kuptimin e saj dhe si duhet ta lutemi Allahun xhalle xjalaluhu, do të përmendim fillimisht prej do të flasmi për edukatën se si duhet ta ketë muslimani në lidhje me lutjen ndaj Allahut xhalle xjalalu. Cilat gjëra duhet paraprakisht të di para se ta lut Allahun subhanahu teala. Andaj edhe hoxha në këtë libër prej çështjeve më parsorë që i ka përmend, fillimisht cili është ai cilësi që duhet ta përdor muslimani kur ta lut Allahun xhalle xjalalu. Cilat duhet jetë sjellja e tij, edukata e tij me Allahun xhalle xjalalu para se ta lut Allahun xhalle xjalalu. Dhe fillimisht e ka përmend se prej gjëra më parsorë prej edukatës që duhet ta ketë muslimani kur ta lut Allahun xhalle xjalalu është fillimisht ta falenderoj, ta lavdëroj, ta madhëroj e pastaj mbi pejgamberin sallallahu alaihi wasallam salavate të dërgoj e pastaj ta prezantoj kërkesën e tij apo lutjen e tij. Edhe kjo s'ka dyshim që është prej edukatës që duhet ta ketë muslimani kur e lut Allahun xhalle xjalalu. Dhe argument për këtë e ka përmend hadithin të cilin e kanë nxjerr Imam Ahmedi, Abu Daudi, Tirmidhiu dhe Nesaiu me sened me zinxhir të mirë se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e kanë dëgjuar një person duke lutur Allahun xhalle xjalaluhu në namazin e tij. Mir po nuk e ka lavdruar, nuk e ka filluar me madhrim as me lavdrim dhe as nuk ka qiu salavate mbi pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. E pastaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i ka thonë ajjala hadha. Domethënë është ngut ka thonë ky person. Është ngut ky person. E pastaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i ka thonë këtij apo në disa rivajete dikujt tjetër prej sahabeve ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, nëse dikush prej juve fal namaz, domethënë falet. E pastaj don të lut Allahun xhalle xjalalu. Fillimisht ka thonë le ta madhroj Allahun azza wa jall. Fillimisht la ta madhroj Allahun xhalle xjalaluhu, ta lavdroj atë e pastaj të çoj salavat mbi pejgamberin sallallahu alaihi wasallam e pastaj ta bëj kërkesën apo lutjen që ka ndaj Allahut xhalle xjalaluhu. Kjo është edukata, domethënë në lidhje me atë që kur muslimani e lut Allahun ta filloj me falënderim, me lavdrim e pastaj me salavat ndaj pejgamberit sallallahu alaihi wasallam e krejt në fund pastaj ta lut Allahun xhalle xjalaluhu atë për cilën ka për t'alut Allahun subhanahu teala. Dhe argument për këto janë të shumta. E na disa prej tyre do t'i përmendim, të cilat ky hoxha i ka përmendur këtë libër. Argument për to është edhe namazin të cilin na e bëjmë. Duke filluar fillimisht prej hapjes së namazit. Na fillimisht e hapmi me ndonjë lutje, me ndonjë lavdrim, me ndonjë falëndrim ndaj Allahut. Sikurse është për shembull lutja subhanakallahumma wa bihamdik, është falëndrim, është lavdrim, është madhërim i Allahut. Pastaj vetë surja Fatiha. Fillimisht fillon me lavdrim, me madhërim ndaj Allahut xhalle xjalaluhu, me falëndrim ndaj Allahut subhanahu wa taala, e pastaj pjesa tjetër e surës është lutje. Sikurse edhe ka ardhur në hadithin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, hadithin në cilin e kanë nxjerrë Imam Muslimi, se Allahu subhanahu wa taala ka thonë: "Qasamtu ssalat baini wa baina 'abdi nisfain." E kam dhënë namazin mes meje dhe robit në dy pjesë. Dhe më thonë, surën, Fatiha, ka thonë, wali abdi me sëll, dhe robit tim i takon ajo shka, qka më lutet mua. Thotë, nëse thotë robi, Allahu po thotë, Elhamdulillahi Rabbil Alamin, Allahu Gjelle Gjelalu hi përgjigjet, thotë, hamedin i abdi, me ka lavdruar robi. E kur thotë robi, Ar-Rahman Ar-Rahim, Allahu thotë, me ka madhruar robi. E kur thëtaj, Maliki Yawmiddin, gjithashtu thët, me ka lartësuar robi im. E pastaj, kur robi thët, ihdina sirat al-mustaqim, apo iyyake na'budu wa iyyake nasta'in, vetëm ty të adhurojmë dhe vetëm prej ti ndihmë kërkojmë, Allahu Gjelle Gjelalu thët, kjo është mes meje dhe robit, dhe ati robit i takon atë që ka kërku.
E kur thot robi, ihdina sirat al mustaqim, sirat al ledhina nam të alehim, gajri il magdubi alehim u labdalin, deri në fund të surës, Allahu i përgjigjet dhe i thot, i takon robit atë që ka kërku. Dhe me thonë, fillimisht Allahu subhanahu wa taala surën Fatiha, në ka të regu se si me lutë Allahun. Pi surës Fatiha, fillimisht duke lavdruar, duke falendruar, duke madhruar, pastaj pjesa tjere se surës, ihdina sirat al mustaqim. O Allah u zonën në rrugë të drejtë. Kjo është domethënë edukata që duhet ta ketë muslimani kur ta lutë Allahun xhelli xhelalu. Pastaj hadithi i pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, të cilën e kanë transmetuar Enes radhiyallahu anhu, hadithi i shefatit, ku pejgamberi sallallahu alajhi wasallam tregon se si do të bëjë shefat për muslimanët në ditën e gjykimit. Fillimisht thot i lutim Allahun xhelli xhelaluhu kërkoj leje prej Allahu Gjellë Gjellaluhu që të ndërmjetësoj. E pastaj thot, e qesë kryt në sejtë. Kështu pejgamberi sallallahu alajhi wasallam na ka dregu se si ndërmjetësan për robët e ti, për robët e Allahu në ditën e gjykimit. E pastaj thot, kur e vendosi kryt në sejtë, Allahu më thot, ngrite kokën o Muhammed dhe kërko. Lëp, që ka po donë? Apo edhe ndërmjetësa, se do të pranohet ndërmjetësimi. Edhe lutu se do të përnohet kërkesa jote. E pastaj thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, unë e falenderoj Allahun, e lavdroj Allahun xhelle xhelalu ashtu sikur se Allahu më inspiron mua që ta falenderoj dhe ta lavdroj. E pastaj thot kërkoj prej Allahut xhelle xhelaluhu që të ndërmjetësoj dhe më jepë ndërmjetësimi. Dhe kësa të tilla hadithe kanë ardhur të shumta se si pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e fillon ndërmjetësimin. Fillimisht duke e lavdruar dhe madhruar Allahun xhelle xhelalu e pastaj duke kërkuar ndërmjetësimin apo lutjen që ja prezanton Allahu xhelle xhelaluhu ditën e gjykimit. Gjithashtu hadithi, të cilën transmeton Ibn Abbas radhiyallahu anhu, se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kur ngritej në namaz natës, e fillonte namazin e tij me lutjen Allahumma lakal hamd, o Allah ty të kanë falëndërimi, anta nuru samawati wal ard. Ti e drita e qive dhe tokës, o men fi hin dhe qka kanë e tonë, o lekel hamd, dhe ty takon falendrimi tja i cili e kryoje dhe mban qit dhe tokën, o men fi hin dhe qka kanë tonë, o lekel hamd, entë l'hak, o wa'du ke l'hak, dhe deri në fund të hadithit, e krejt pas këti falendrimi që Allahu Gjellë, pejgamesëm një abënte, Allahu Gjellë Gjellalu, pas këti madhrimi, krejt në fund, thënte, thëgfir li ma këtëdem tua ma akhart. Më falë mua prej asaj që ka kam bërë ma herët dhe prej asaj që ka do të bëjë në vijim. Wa ma asrartu, wa ma a'lant, dhe ato që ka kam fshehë dhe nuk e din askush përveç teje dhe ato që ka kam shfash prej gabimeve. E krejt në fund, dhe më thonë pejgamesëm, i lutej Allahu Gjellë Gjellaluhu, i drejtohi me lutje për ata dhe thot Hafidh ibn Hajar al-Asqalani, rahimullah, thot kjo është argument që pëlqehet që të fillohet lutja me falendrim dhe lavdërim ndaj Allahut subhanahu wa taala e pastaj të bëhet dua atë që ke për qëllim me bën dua dhe ta lutesh Allahut me atë që ke për qëllim me lut. Dhe krejt në fund po e përmendi pastaj edhe salavatin mbi pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Rëndësia që ka të bëjë edhe me salavatin që muslimani gjatë lutjes mos të harrej të dërgoj salavatin mbi pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Qoftë në fillim të lutjes apo qoftë në mbarim të lutjes. Qase Ali radhiyallahu anhu thot çdo dua e cila mungon salavatin mbi pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, ajo dua thot është e mbuluar. Ajo dua është e cunguar. Kurse Omer radhiyallahu anhu ka thonë se duaja kur robi lutet Allahu xhelle xhelaluhu është ndalet mes tokës dhe qiellit dhe nuk ngritet derisa ju të çoni salavatin mbi pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Për ata dhe Ibn al-Qayyim rahmetullahi alaihi thot se prej edukatës që muslimani duhet ta ketë gjatë duas kur e lut Allahun subhanahu wa taala pas falëndrimit dhe lavdërimit ndaj Allahut është edhe salavatin për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Dhe i përmend tri shkalla, po tri mënyra të salavatit. Thot, s'ka problem, thot, qoftë të qosh salavat në fillim, pasi që të falendrosh Allahun, e pastaj të qosh salavat për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, e pastaj të lutësh Allahun xhelle xhelalu. Apo qoftë, thot, të qosh salavat në fillim të lutjes,
në mes të lutjes edhe në fund të lutjes. Se prish kur gjithë atë kjo lutjen. Apo, thot qoftë të qosh salavat në fillim të lutjes edhe krejt në mbanim të lutjes në mënyrë që lutja tjetë ash ma e përshtatur, ma e përsosur, kur ne i drejtojmë me Allahu Xhelle Xhelalu. Andaj kjo ishte ajo që ka po e përmendemi edhe po mjaftojmë me këto, se për edukatës e muslimanit fillimisht është ta falenderoj Allahun, ta madhroj Allahun Xhelle Xhelalu, pastaj të qoj salavatin për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, pastaj ta lut Allahun Xhelle Xhelalu me atë që ka kërkon prej Allahu subhanahu teala. Allahu Xhelle Xhelalu na i fal gjunahet tona, na i pranoft lutjet tona, wa sallallahu alaihi wasallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa akhir dawana alhamdulillahi rabbil alamin.